Po, sa ditë boring sot. Po pra, që të bëjmë ne që ta bëjmë interesante? Interesante këtu në vilë? Ej, se kam gjish pare shof, po bëja scroll, pse nuk shkojmë një ditë të punojmë te kjo Concentrix? Të s'të del ty puna që bën këtu? Po zemra, Po lek aty? po super lek, nga bonuset, nga të gjitha. Oh? Po, ne me njerëzit merremi vesh, tani do rregullojmë të çi komunikimin, po. A? Ah, po. E bëjmë sfidë, kush merr më shumë bonuse? Fisi im do krenohet punoja unë këtu. Hmm? Tu ta anda le thot hau, hiu, angari. Për A ka vend zotin. flej gjumë aty? O Klea. O zemra, vdes gjej, Lutem. vdes gjej vende të reja për të fjetë. O zoti madh, shyqyr që ky njeri punon këtu se nuk do ta kishin marrë në asnjë punë tjetër. O zemra është perl, bëjmë një sfidë kush mbledh më shumë bonuse. Do të flasin italisht në aty? Po tani komunikimin me njerëz italisht, gjys shqip. Si italisht? Këto ka shumë benefite, ha, do Po, iko, ikim? goca marr. Ikim? Po jo, burr na del Ikim. puna. Ikim. Qa do bëjmë këtu ama? Çu! Mirëmëngjes. Ej, 8:58, kam ardhë fiks normal si gjithmonë. 8:58. Fundën varë. Çelsa ta Ma bexhi. O, jo, e kam bexhin. Mëngjes. Ora 9 fiks jam. Atje. Oh, xhaketa. Mëngjes. Bexhi, kam harru bexhin, a do më jepi një bexh tjetër. Osh. Bo, ora 10 pa 10. Kush është ty në derin në ditës? Rrosh, punë të mbarë. Oh, guarda, guarda tani. Pultin do e marrësh, do i bish 3 herë, bap, bap, bap. Nëse s'punon, rastin më të keq, do shtypësh gjithë butonat me radhë, një nga do të punoj. Sekond, rikthehem të ti për 2 minuta. Ciao. Si nuk të punon, nuk të punon website-i, po e kuptoj. Allora, do fillosh, do shtypësh te tastiera, te tastiera. W, W, W. Tre herë, po, po, po. Okej, në rregull. Pastaj, si? Kush është W? W është ngjitur me Q-n edhe me N. W, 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 tre herë. Okej, edhe një herë. Ke numrin 2, 3, poshtë ke W-n. W, W, W. Okej, në rregull. Workaholic. Working today and always. Work is my passion. Si është ky sfungjeri fiksi jastikësh. Ta kisha jastik të flija tash, ja? Moj, si të fle pa këtu unë para në sy. Jam të gjë gjatë. Fute që kokën këtu te cepi që mos dukesh. Edhe bëj sikur po mendon kështu. E pse i kam sytë mbyllë? S'ka që se ka njerëz që mendojnë dhe me sy mbyllë. Ah, okej, po. Po, po, moj, po, po, unë po i mbaj shënim, ti mund të më thuash. Po, më trego më shumë. Po. Ah, Gjeti W me joti. Po, pa tjetër, po mund të ndihmoj, po, më thuaj. Kristian, është urgjente kemi mbledhjen ato shefi. Po, vetëm të telefonoj për pak. Është urgjente. Po, është shumë e rëndësishme. Ciao, të telefonoj për pak, po. Jo, ti jo. Është shumë e rëndësishme zemër hajt, është shumë e rëndësishme. Si, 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 si. Jo, shefi të shkëtej, pra. Hajde se na do këtej. Moj, po, po, çfarë kërkon orar pune me telefonata? Edhe pse jo te zyra e vet. Moj, del mirë drita këtu? Çfarë drita, moj? Po drita që të shohim shefin mirë në sy. Do të bëj një foto për LinkedIn. Të Të lutem, mund ta bësh një Ishte, nuk ishte muhabeti shefi. Po, bëra Po ti shaka. më çove mua nga tavolina unë gjithë atë punë? Do ta shoh Fifisi. Zgjo Klea nga gjumi. Më lëre rehat. Të lutem, se do- Më lëre rehat se kam 100 telefona. Dua ta shoh Mos më bëj me nerva në që më Dua ta shohi halla se i thoshte gjithmonë mami që ai fëmijë s'ka për të bërë kurrë. Një me numër, do i E të lutem, dalin dhe lulet, a duket që është a big corporate? Po. Okej. Po një sekond, jo, një sekond. Lutem shumë tani se kam shumë telefona. Okej, s'jam, Po, duhet të iki, po jo. Po një sekond të duket logo. Mbahet, lutem. Edhe një herë, të lutem, të kam shpirt, të t'jap kafe. Te lulet, te lulet? Do blapësh i fjet? Po. Ha? Gjithë. Të lutem shumë tani se kam shumë. A gjen një shprehje për suksesin? Don't take the elevator to the success. You have to take the stairs. Ua, sukses! Kristian! Jo, bëje selfie, bëje selfie, kam shumë punë. E fundit, kam shumë punë. lutem! Sa xheloz janë këto kolegët. Sukses, zhvillim, talent. Sukses, zhvillim, talent. Ciao, signora. Si? Oh. Të ikësh Milano? Ke probleme me rezervimin? Hallet e tua paça për zotin. Si është hoteli, është një çik bukur? Kam qenë unë njëherë në Milano, ishte një super mega hotel. Po, më trego pak tani me këtë të thash. Ore, se do ta zgjidhim bashkë neve problemin e asaj, po, me këtë të shkosh, trego që. Shife, moj. Aspetta, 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 uno minuto. Po zemra shife pak. Do iki në Milano kë, do iki me njërë. Edhe, si ka thënë që grus, ka probleme me rezervimin. Ma kalo mua. Si ka thënë që grus, moj, si, e dëgjon ti, ma moj. kalo mua. E dëgjon ti, moj, që thot ky, moj. Alo, si? Si? Ah, prap ti me W-n. Po, gjë se nuk ta kishte fajn tastiera, nuk ishe internet. More zotri, edhe një herë. Nuk ke internet, internet, nuk ke internet në telefon. Xhaxhi, xhaxhi, alo, xhaxhi, internet, të kam mbaruar. Te kapishi, te kapishi. Okej, është shumë e rëndësishme, ke urgjente ti tani? Alo, allora, okej. Si? Okej, kliko në të djathtë aty. Sekond, ta pak të videon. Bëj video që ta hedh nesër. Jo, nuk e kisha me ty. Tamam, okej, hape atë videon. Hape atë, kliko aty djathtas. Okej, si. Si, klikoje dy herë, nuk ka, kam gjithë kohën e botës me ty. Ato ti mando, ato ti mando. Si, signora? Si, po sa kohë ke me këtë gocë? Ka marrë vesh gruaja? Po akoma. Po ndaj pushim me grua do e bësh? Si, Po nuk ka më burra sot, more s'ka më burra sot për zotin. po, mund të të ndihmoj unë. Mund të ndihmoj unë që ta bësh internetin prap. W mos ma përmend më se nuk ta ka fajn W-ja po të them. Si? Të punon. Të punon tani. Ua, sa mirë, gëzohem që të zgjidha punë. Grazie mille. Ua, grazie. Ua, më dha review të mirë, moj, do marrë bonus. Ta bëj dhe një herë këtë në kamerë. Grazie, grazie për tua review. Grazie. Super. O, Kristiana, Kristiana, hajde mere, këto tani se mbaroj mua betit të fundit të website. Pyete çik po të tha ku do iki me gruan. Po një pak pa. Në banjo. Të shpëtoj apo? Okej. Është rrugës. Ha, okej, është rrugës. Tani, dëgjo. Muhabeti është kështu, të kam mbaruar internetin në mes të muajit, e kuptoj. Ndoshta sepse keni përdorur shumë, e keni përdorur shumë. Më dëgjon, xhaxhi, xhaxhi. Po, e ke përdorur shumë. Nuk e dim besa, nipi në shtëpi, e ka përdorur shumë internetin. O, xhaxhi, mos ma ngri mua zërin, xhaxhi. Xhaxhi, nuk ta kam unë fajin, xhaxhi. Xhaxhi, se kam gjithë ditën me ty në telefon, nuk do rri gjithë ditën me ty në telefon, do ka bonusin. O, xhaxhi, po ky di interneti kurse përdor telefonin, o burrë. Chiudi internetin, tesoro, chiudi internetin, oh, no. Chiudi internetin, po të them. Mbylle, mbylle, chiudi, chiudi, chiudi internetin, chiudi. O xhaxhi, ma nxive o burri i dheut, më vajti tensioni 40. Ngela këtu gjithë ditën me ty. Po ti, a ke fëmijë kështu? Po gruaja, a, ngushëllime. Klea, ke ardhë fiks në kohë. Me vërtet? Do shkojmë pak te palestra. Pse? Edhe do themi aty se kush ka kap më shumë bonus se sot. Do ikim te palestra tani. Chiudi. Do themi... Chiudi, chiudi, po chiudi poshtë. Se Jo. do shohim kush ka marrë më shumë bonus. Po, gym, gym hustle, motivate, ne, money never sleeps. Po, diva hustla. Hajde. Po ky xhaxhi më nuk ma mbyllte më i tha perëndi. Dashnorja tha ishte shumë i lumt, tha gruan e kam çuar para një muaji, tha edhe tash është edhe dashnore. E në Milan do mund të shoh një dashnore. Po, e çova më të kaluar. Po të gjithë muhabetet e tij tash unë kam hallet e mia. Edhe 10 minuta mbaruam. Po ta ndash, 5 minuta, 5 minutëshin, 2 minutë, 5 minutëshi, 1 minutë brenda, një men, shtyhet tu me to. Hajde. Atëherë goca, unë jo pa qëllim ju thirra këtu tani, sepse erdhi fundi i ditës tonë si një ditë si agente të shërbimit të klientëve. Kështu që unë dua që tani t'ju them rezultatin. Do ma bësh me video të lutem? Atëherë, sipas uh, statistikave për ditën e sotme, në vend të fundit klasifikohet Klea, duke qenë se vetëm fjeti gjumë dhe nuk bëri asgjë në orar të punës. Në vend të dytë me hatër se u mundua shkota me 7 orë telefonat, Kejsiana, por nuk kapi asnjë bonus dhe në vend të parë jam unë. Edhe pse e bëra për efekt kamere, u solla shumë e sjellshme me klientin, ai më bëri një review shumë të mirë dhe unë jam shumë e lumtur që mora bonus. O, goca, unë super knaqa. Moj, unë me vërtet s'bëra asnjë gjë, po shife kur e mendon thellë thellë, këtu është super vend pune, mega luks, gjitha një ambient, ka dhe palestër, ne te vila s'kemi palestër. Duhet t'i themi dhe këtyre që të aplikojmë, tu këtu duhet punosh. Këtu është mega luks o gocë. Shifet e numri këtu poshtë, do dali numri këtu poshtë, aplikoni dhe ju në një vend pune me palestër brenda. Because don't take the elevator to the success. You have to take the star stairs. You have to take the stairs. Ose thjesht mund të aplikojnë te numri këtu poshtë. Po chiudi, chiudi internetin, chiudi internetin dhe më plasi! Ma, po, po, u zgjova shumë herët, po kam ngrënë. Jam në xhirime tani. Mirë, hajt. Hajt se flasim pastaj.